Për kryeministrin Sali Berisha, pavarësisht krizës financiare ndërkombëtare, ekonomia shqiptare në 4 vitet e fundit është rritur më shumë se mesatarja e rajonit. Gjatë përurimit të rrugës Uzina e Autotraktorëve Lanabregas, ura e Surrelit Fark, shefi ekzekutivit ka nënvizuar suksesin e modelit ekonomik shqiptar, duke theksuar se qeveria ka rritur pagat dhe pensionet pa rritur taksat. Kjo ekonomi në 4 vitet të fundit u rrit 4 herë më shumë se sa mesatarja e rajonit, po si pas Komisionit Europian. Ju garantoj se asnjë prej vendeve tjera nuk ka dyfishuar rrogat, nuk di dyfishuar rrogat e pensionit si ne. Dhe kjo ka qenë dhe mbetet një politikë konstante, politika e sociale, e ftyrës njerëzore. Do bëjmë gjithçka të rrisim rrogat tuaja, do bëjmë gjithçka të rrisim pensionet tuaja, por mbi të gjitha, do bëjmë gjithçka që ju të keni vend të punë. Si pas kryeministrit Berisha, infrastruktura mbetet prioritet i qeverisë, pasi së shpeti do të hapen 500 km rrugë të reja, ndërkohë që janë duke u ndërtuar 1500 km të tjerë.